Gjolasku, Palmarku, Frokola, Lush, Ndoci, Arbenkola, Mhilguri, Skënder Mhilli dhe Drita Andreu janë 8 banorët e zonave të përmbytura në vitet 2010-2011 në Shkodrës, që mes ditën e së mërkurës deklaruan nisjen zyrtarisht të grevës së urisë. Shkaku bë mungesa një përgjigje nga ana e qeverisë lidhur me dëmshpërblimin. Banorët u ulur në stolin publik të Lulishtes, nisën grevën ku deklarojnë vendosmërinë pa lëkundur për të shkuar deri në fund. Ky popull ka drejt. Dhe vjen një masë ekstreme, greva urisë. Kur unë vërtet nuk isha për këtë gjahë, se të vesh grevuriet duhet deri në fund t'ja nefë shlimin vetë vetës. Dhe jo të thojnë profeti, jam su me grevuriet. Nuk ka Shqipëri pa Shkodrën. As jam tishëm, as jam i dragum, por jam familjar, jam shpijak e laj mirë fort. Me mu kush do të mu përda. Me gjithë se nuk përnohet as një loj masit, as një loj stahimit për ne, ne e në dirium me vdek i tu nga halët tona familjarë. Ju lutëm. O në që një velin mu fut të him, o se në ajna dhëtë kredisht të stërë të të desin. Për përmytin si në ka përmytin 2011-2011, edhe për problemin si në ka në shteti vetë, atë të kërkojmë na, ose dërrim të djebë desim. Nuk në zetë në vëna dje, ba me ngrej këtë shadrën e to, nuk në lanë me ngrej, asë të nuk banë, të pakëtën të po rëjmë e to. Dhe të vazhdojnë të qëndronin tila kushte? Nuk, s'kena rukë zedhe tjetër. Arsye është se nuk kena marrë dëmshpërblim. Unë kanë vlerësu 5.000 lek herën e parë 2010 të urtë të Zelulit, ata 5.000 lek kam dokë rëmele. Pas grevës urisë 8 banorve të zonave të prekur nga përmbytjet ka ardhur dhe reagimi i prefektit të Shkodrës, Pauline Radovani. Ai u ka premtuar banorve se shumë shpejt do mbyllet dhe çështja e vlerave të mbeturat nga dëmshpërblimet, duke raportuar dhe diferencat me OSHE-n. Unë i thamë mesazhit banorve, me vratë të runin, me gjykata pa gjykata, me prefekt pra prefekt, me deputet mi zgjilë. Urë të butë se unë nuk jam dakar që me hinë grevë me këtë ftoftë. Se edhe nuk ka se dhe të zgjilët me grevë, se po ke për grevë duhet me një tonë Shkodra se janë me mija familje. Forcat të shumta policie dhe FNSH qëndruan në gatishmëri për orëve të para të mëngjesit, ku blokuan tërsisht hyrjen në prefekturë dhe në pedonalin qëndrore të Shkodrës.